Joni, meri dhe këto dy karotat. Po çfarë po bën ashtu? Dua të ushqej Kalin. Kali i pëlqen shumë karotën dhe mollën. Gjyshe, unë po ushqej dasht me grur, edhe pulat, edhe patat po afrohen. Hej, hej, më shikoni. Pul, kal, lop, dele, gomar, pat, qen, qel, gardh, fush, kodër, bari, kolibe, pus, traktor, karoc. Unë jam Rokishka e Kolibri Digital, në adresa tona.